Skema e mbështetjes financiare nuk përfshin vetëm fermerët e mdhenj, por edhe ata që kanë dy dynim tokë dhe duan të zgjerojnë aktivitetin e tyre. Ministri Niko Peleshi nga Korça ka sqaruar se mund të përfitojnë të gjithë fermerët që kanë nevojë për investim, por ai thotë se për të dhënë një zhvillim sektorit, bashkëpunimi mes tyre për të krijuar ferma me sipërfaqe të mëdha krijon më shumë lehtësi. Ne mbështesim nga dy dynim e lartë, pra dhe një fermer me vetëm dy dynim tokë e ka hapësirën dhe mundësinë të aplikojë për të marrë jo pak, po nga 13 deri në 15 milion lek për dynim. Pra për dy dynim ne japim 26 deri në 30 milion lek grant për ndërtimin e serës. Pra ka një të vërtetë që për sipërfaqe të mëdha subvencioni rritet. Dhe kjo është bërë me qëllim për të mbështetur fermerët e vogël ose për të nxitur ata të grupohen. Vetëm në 10 ditë pranë Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor Rural kanë aplikuar 3000 fermer. Deri dje në Lushnjë kishin aplikuar 3 herë më tepër se sa aplikuan në 2017 për gjatë gjithë kohës së thirrjes e marrë së bashku, pra në total. Çka do të thotë që lehtësimi i procedurës, aplikimi pa dokumenta, pa me zero dokumenta këtë vit, dukshëm ka rritur numrin e aplikimeve. Ministri ishte në Libonik të Korçës ku inspektoi disa bagje që kanë plotësuar kriteret dhe tashmë do të aplikojnë për të përfituar fonde nga ministria.